Furnizimi më i të pishëm vazhdon të mbetet probleme dhe në këtë ditë nxehta në njësitë administrative Rrëthina. Banorët atje mbushin ujin si në mesjet. Shpeshherë ata thonë se u duhet edhe të presin, pasi rralla pranë të vetmes çezme në fshat është e malle. Janë rreth 2000 banorë që furnizohen me ujë të pishëm prej vitesh në këtë çezme. Ka vite, vite që na vujnë për ujë. Kjo fakti. Po ishe vetë, ju shku me mush ujë. Vetëm 2 orë ujë kena, s'kena ma. Unë rritë e fshati Nel. Këtu janë, dhe me thanë, fshati Bardhaj, mes, meselim, dhe me thanë, si vine marin ujë to. Si rritën temperaturat, mos me pas ujë sët. Ashtë një sëj, si kur me të dzirë letre në shtyllat e përgjallit. Se ujë ashtë produkti do mos doshum që duhet, po s'pat ujë, s'ka jetë. Tash ma, si do mos si të vënd të ra presioni kësaj. Se kja qesme, vjen që a marru që shkot monizmit, se nuk sa kanë premtojmë do të bojmë shmim, atje dherë dhe të një vaduj, thojmë na, të burimi, ku anështë i kjo uj. Si me investu atje, me fut në tuba, nuk ka nevoj kush me bon shmim e kësi punë, do të vitë dy herë në ditë me mush uj këtu, uj të pishëm flasë, se në kanat uj në rezervuarit atje, Paja është ujë me breskoca, me lmashk, ujë që i pa disponushum për organizmin e njeriu. Për tonë postripin, tonë postripa vini, do. I dit pa i grip e qëra, dhe për me vjusë. Një vit më parë në njësinë Rrëthina, përfundoi ndërtimi i ujësjellësit, por pavarësisht ndërtimit të ujësjellësit, sërish furnizimi me ujë nuk realizohet. Problem mbetet lidhja e kontratave, ku sipas ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve, banorët e kanë kundërshtuar që të kenë kontrata me ujësjellës kanalizime për të paguar faturat e ujit të pishëm. E në këto kushte, furnizimi me ujë vazhdon të realizohet vetëm përmes çezmes së fshatit.